Shqiptarët krejt kohën ta lanë përshtypjen që janë për ngut. Ata madje shpeshherë i shet duke vrapu rrugëve. Por ama, në momentin kur vijnë në vija të bardha, si për inati e ngadalësojnë shpejtësinë. Aty kthehen në turist, ecin ngadalë e besa edhe bojnë muhabet. Nuk janë të rralla rastet edhe kur i sheh që përshëndeten me njerëzit bash në vija të bardha. Të mushet menja që janë në kafe, ama harrojnë që mbrapa tyre ose në rrugë është bën një grumbull i madh i makinave që veç sa s'ka shpërthy kolona. O njerëz, këmbësor, bënu bre pak ma të përgjegjshëm, kaloni për pak çaste në anën e shoferit edhe imagjinoni se si ndihet. Vijat e bardha janë për me ta mundësu kalimin e rrugës, nuk janë vend pushimi. Por prapë se prapë, është për t'u përshëndet secili qytetar që e kalon rrugën në vija të bardha, sepse kemi edhe të atillë që nuk e kanë aspak problem me kalu rrugën kudo që ju bje destinacioni më afër. Ata madje as që lodhen me mendu a është vend i rrezikshëm, a është vend për me kalu rrugën, apo nuk është. Pa i përmend edhe ata superheronjët të cilët marrin guxim me kput rrugën në autostradë ku kufizimi i shpejtësisë është 100 në orë. Duhet me qenë shumë trim për me pas guxim me kalu rrugën në një vend me një kufizim të tillë të shpejtësisë. Ama mos harroni që mundeni me marrë në qafë veten, po edhe shoferin. Në rrethana të tilla, njeriu bën përpjekje për me i vetëdisu qytetarët e vet, vendasit e vet, popullin e vet. Por prapë se prapë, krejt ajo çka mundesh me thanë me plot sinqeritet është Zoti i rujt.